Përshëndetje, mirë ditë, mirë se vini në transmetim drejt për drejt në Report Televizionin së bashku në hapësirën informative të orës 11, duke fokusuar së pari tek situata që kemi momentalisht edhe në Kalimash. Atje ku nata e djeshme ishte me të vërtet një natë betejash, operacioni për shoqërinë e zjarreve për 12 orë me radhë, flakët përpinë mijëra hektar pyje në malin e Runës, ndërsa në mesnatë zjarri arriti që të zbriste edhe deri në rrugën e Kombit. Momentalisht kemi situatë disi më të qetësuar, por shohim këto pamje gati apokaliptike të mbrëmjes së djeshme, ku rreziku ishte real, konkret. Fatmirësisht, në gjithë në sotëm kemi pasur një situatë disi më të përmirësuar, por ka ende vatra aktive. Kolegu Arsen Rusta ka ndjekur nga pranë gjithë operacioni për shuarjen dhe vënien nën kontroll të vatrave të zjarrit gjatë gjithë natës edhe momentalisht. Arsen, jemi sërish së bashku në komunikim. Le themi në çpjesë të zonës ndodhesh momentalisht, sepse ke pasur vendodhje të ndryshme, dhe çfarë situate kemi momentalisht, si po ndërhyet? Në fakt jemi në hyrje të tunelit të Thirrës apo në dalje nga Morina drejt Tiranës. Aktualisht në këto momente është duke u larguar helikopteri i cili pak minuta më herët solli ministrin e mbrojtjes zoti Niko Peleshi. Me një dhe helikopter që erdhi dhe po largohet, ndërsa i pyetur nga Report Televizion se kur do t'jetë i gatshëm flota e kugarve për të shuar zjarret në malet shqiptare, në pyjet shqiptare, nuk e kemi pasur këtë përgjigje. Zoti Peleshi është shprehur se nuk mund t'jap një ekskluzivitet duke prishur lajmet e zjarreve, dhe pse pyetja ishte mjaft e drejtë. Kur do të jenë funksional kugarat për të shuar zjarret dhe jo helikopterët për të sjellë për të larguar ministrat nga vatrat e zjarrit? Gjithsesi, kjo është një tjetër çështje tashmë e zauruar pa një përgjigje. Situata është kjo që shihni në pamje mbi malin e Thirrës, vazhdon këtë ende prani të flakëve. Kemi tym që vazhdon aty për pak minuta. Ka punuar edhe helikopteri i cili ka shuar flakët me kova, por në këtë moment ai nuk është në patrullim, pra nuk është në fluturim. Është një situatë e cila vazhdon të tjeki hektare e hektare pyjesh. Zjarre të qëllimshme i ka cilësuar jo vetëm kreu e emergjencave civile në intervistë të drejtë për drejtë për Report Televizion këtu nga Kalimashi, por edhe ministri i mbrojtjes zoti Peleshi është shprehur se ka një dorë të zezë, sapo ne i fikim zjarret, dikush tjetër i ndes me njëherë, siç ka ndodhur për shembull në Dukat, aty ku ata kanë pikasur persona që i kanë vënë zjarrin dhe i kanë dalluar persona që lëvizin në mal me elektrik. Është situatë që vazhdon të ketë flak, në fakt, edhe mbi Thirrë, edhe mbi Kalimash, edhe në Malzi, njësinë administrative më të goditur aktualisht në këto moment, aty ku po punojnë edhe forcat e armatosura të Kosovës dhe shërbimi zjarfikës atje. Nuk mund themi që zjarri është shuar, zjarri është në kontroll, nuk ka një përhapje masive siç ka pasur mbrëmje të djeshme me ato pamje mjaft rënda, në fakt që i keni etiketuar edhe ju, kanë ndjekur një reagim të madh në rrjet, por nga ana tjetër fatmirësisht pa pasoja në jetë njerëzore. Zjarri nuk është i shuar, zjarri është nën kontroll. Shpresojmë që era apo elementet tjerë atmosferik mos ndikojnë në përhapjen e këtij zjarri, një zjarri i cili në fakt jo vetëm këtu, edhe në Dukat është reaktivizuar vatra e zjarrit në qarkun e Lezhës, në njësi administrative Kolç ka një situatë po ashtu kritike të përmendur nga zoti Peleshi, ku do duhet edhe aty do të qihet mundësia nëse do të ndërhyet me helikopter. Helikopteri i kompanisë private është këtu aktualisht mbi Kalimash. Ai i shtetit holandez i cili ka ardhur në ndihmë Shqipërisë është në zonën e jugut, i pyetur për helikopterët tam, pra për Kugarit, nuk e kishim një përgjigje. Në fakt, gjithsesi, pa çka mungesës përgjigjes, shpresojmë që do të jenë funksional së shpejti, pasi këto temperatura edhe ditët e fundit gushtit tregojnë që situata e nxehtë ende nuk është e kaluar. Po andi. Jo, do të pyes diçka momentalisht përveç ndërhyrjes që është bërë nga helikopteri pra nga ajri. Nga tereni, është e mundur të ndërhyet edhe si janë organizuar, qoftë forcat zjarfikse të prefekturës së Kuksit, apo edhe ndihmat, le të themi, FSK dhe forcat zjarfikse të Kosovës? Po punohet në teren në lidhjen që ne bëmë më parë. Atëherë po e bëjnë një panoram. Po, automjetet zjarfikse ishin nga dishmëri, por nuk po ndërhynin. Në një lidhje që bëmë pak më parë. Po e bëjnë një panoram. Po, e shohim. Atëherë mbi tunel kemi dy zjarfikse, një në të majtë, një në të djathtë, të cilat
janë të mbushura me ujë, që ndrojnë në gatishmëri, teknikisht ato nuk mund të afrohen terrenit zjarrit, vetëm në njësinë administrative Malzi Mosgaboj, është vetëm një automjet i forcave zjarfikse të shërbimit të Kosovës, i cili ka mundësi lëvizje edhe në terrene të vështira, ai është atashuar trupave atje, ndërsa pjesa tjetër është punë fizike, punë mekanike me autosharra, me kazma, me lopata për të krijuar kordone për të shmangur kalimin e një zjarrit nga një parcel në tjetrën. Ne nuk i kemi këto kapacitete përsa i përket shërbimit zjarfikës, nuk mundet të ngjitet në atë terren, është një terren mjaft i vështirë, të paktën nga këtu ku duken ato mjetet zjarfikse, deri në brendësitë të thirrës, aty ku ndodhen vatrat reale të zjarrit, është afro 80-90 minuta duhet të bëhet transporti me mjetet e ushtrisë apo me forestrada, një pjesë e trupave të policisë ushtarake dhe ushtarëve që mbritën prej mëngjesit tu janë transportuar grupe për të futur në brendësitë të pyllit apo malit dhe kjo e bën terrenin e vështirë. Shpresojmë që orët e pasdite nuk do të na sjellin atë pamje të rëndë, atë pamje të trisht që pam dje nga ana e Kalimashit në tunelin e thirrës. Këtu jemi në zonën e thirrës. Tymi vazhdon të jetë prezent, po të shikoni kapelja ose kupola e tunelit apo e malit mbi tunel është në flak, është në tym. Në këto momente helikopteri nuk është se po patrullon më të paktën me sytë lirë, unë kam theksuar disa herë përgjatë raportimeve, është e kollajt për ta dalluar helikopterin. Pra sa ishte ministri Peleshi këtu, helikopteri bëri diku ke 6-7 patrullime, në këto momente ndoshta ka shkuar në një tjetër vatër ku është më emergjente, por gjithsesi paktën ministri ka dhënë një përgjigje. Ai shpesh thotë nuk jam ekspert i zjarreve, por në këtë situatë thotë ai më të vlefshme janë ndërhyrjet nga toka sesa nga ajri, sepse shpesh herë me ndërhyrjet nga ajri, sapo ne jemi larguar apo kemi shuar vatrat, na ka ndodhur që ato janë reaktivizuar duke akuzuar piromanin apo dorën e errët të zjarrvendësit, si në rastin e Dukatit, ku ai tha që edhe pse kishim shuar zjarrin dje, më thanë që duhet dilja për të njoftuar shuarjen e zjarrit, ngurova dhe refuzova nga eksperjenca dhe na doli prapë siç mendova unë, pas afro 30 minutash aty vatra e zjarrit u reaktivizua. Të njëjtën gjë ka thënë edhe kreu i emergjencave civile, zoti Çako, zjarri nuk është i Zotit, nuk është i natyrës, është i dorës së njeriu, ka për atyre që paguhen për të bërë keq, për djegur malet apo pyjet e Shqipërisë, por cilat janë këta tashmë duket si një top i lënë në derën e policisë, në derën e prokurisë, shërbimi informativ shtetëror për të hedhur dritë. Kush po dëmton natyrën shqiptare dhe këtë pasurinë tonë të përbashkët? Shpresojmë që do të gjinë kapacitetet për ndërhyrë, të paktën trupat e Kosovës kanë sjellë një ndihmës, ndoshta do duhen më shumë trupa, zoti Peleshi tha që tashmë ata i kanë edhe trupat fizike pasi është më e stabilizuar dhe do t'i dislokojnë atje ku është e nevojshme. Po Andi. Jo, e fundit fare të paktën për momentalisht, me që kemi edhe pamjen. Qarkullimi i ato mjeteve në asë moment nuk është ndërprerë dhe me atë që ne po shohim, po ju mund të ne përshkruani më mirë, besoj se edhe brënda, pra në tunel, kemi pamjet qarë dhe nuk është se kam një rezik për udhëtimin e automjeteve. Absolutisht, jo, fatmirësisht edhe ato pjesët e tymit të cilat kishin hyrë në brendësitë të tunelit, tashmë edhe në përmjet ventilatorve, për edhe me distancën që ka pësuar, tymi nuk zbret më deri poshtë, por është në pjesën e sipërme, është pastruar ajri dhe në tunel, pasi ka qenë ky një debat, nga mbrëmë deri sot nuk ka pasur bllokim rrugës, shpresojmë që s'do të ketë bllokim rruge, pasi edhe rruga ka vlerën e saj ekonomike, ka vlerën e saj strategjike për qarkullimin, lëvizjen e njerëzve, situata e sezonit turistik, lëvizjet janë të shumta, shkëmbimet tregtare, por nuk është se të mbajmë rrugën hapur dhe ja hodhëm me zjarret. Absolutisht mbajmë rrugën hapur, por të shuajmë edhe zjarret që kanë prekur këtë kurort gjelbër. Siç duken pamje, nuk e di nëse mund të shuhet, por tymi i flakëve, ky tymi bardh i flakëve të brendshme të trungjeve dhe të rënjve apo të pyllit nga brenda tregon që prania e zjarrit është aty. E qartë. Arsen, faleminderit. Faleminderit për momentin, kemi tëra kontakte së bashku për ndjevur hapa sapi situatën pranë në zonën e Kalimashit.